Në fshatin Gradec të komunës së Vrapçishtit, sot u realizua aktiviteti ndarjes së dhuratave me rastin e festës së vitit të ri Islam Hijri. Aktiviteti është realizuar me 2 ditë vonesë për arsye se fëmijët sot ishin në shkollë dhe ishte më i lehtë organizimi. Hoxha i këtij fshati Afëz Tayyip Ajeti tha se Gradeci është ndër lokalitetet e para që ka shënuar këtë datë të rëndësishme islame duke filluar nga viti 2001. Duke folur për rëndësinë e kësaj ngjarjeje që ka të bëjë me migrimin e Muhamedit alayhis salam nga Mekja në Medinë me qëllim të përhapjes së fjalës së Allahut, ngjarje kjo që u pasua me themelimin e institucioneve të para islame si dhe konsolidimin e radhëve të muslimanëve për të përballur me ngjarjet më madhore që ka njohur historia jonë fetare. Hafëz Tayyip Ajeti uroi që pozicioni muslimanëve të ngrites si në ngjarjet që e pasuan Hijretin. Pasi që e shohim se është duke u shpërndar dhurat për fëmijët ton, të vendit ton, me rastin e vitit të ri Hijri, kuptimi së cilës është suksesi më i lartë i muslimanëve në fytyrën e tokës, pas të cilës tradit nga pejgamberi alayhi salatu wassalam, ashtu si konsolidoi radhët e muslimanëve në atë kohë, ashtu si erdhën sukseset më të mëdha pas Hijretit të pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhashtë Allahu Gjellëshanuhu që edhe me ne dhe me popullatën tonë të ecin në atë formë ashtu si veproj dhe si eci i dërguar i Allahu Gjellëshanuhu në fitirën e jetës kësaj bote. Ne si vend, si lokalitet, si Gradec, vitin e ri Hijri kemi filluar të festojmë në këtë formë duke ju shpërnda dhurata fëmijëve tanë, më të dashurve tanë, ardhëmërisë tonë në vitin 2001, do thotë bëhem 15 vite radhazi. Atëherë kur askush nuk e dinte se mund bëhet një formë e tillë. Sot bëhen aktivitete nga më të ndryshmet, e cila na kënaq të gjithë neve, por më gëzon fakti se ne ishim të parët që e filluam të festojmë këtë fest islame, këtë fest e cila ka ndriçuar jetën e besimtarëve në jetën e kësaj bote. Gaj kryetari i xhamisë së fshatit Shefki Drizi tha se ky organizim u mundsua me ndihmën e banorëve të fshatit, të cilët asnjë vit nuk kursejnë dhe bëhen pjesë e kësaj tradite. Ai nënvizoi se me këtë rast ishin përgatitur deri më 1000 pako të mjaftueshme për të gjithë nxënësit e shkollës së fshatit nga klasa e parë deri në të nëntën, si dhe për fëmijët e tjerë që ende nuk janë kyçur në procesin arsimor. Pikë së pari falënderojmë donatorët e fshatit Gradec, të cilët kanë kontributin jashtëzakonisht të madh. Kemi pasur afërmimi i pako për të gjithë nxënësit e shkollës dhe nxënësit me mosh më të vogël. Shpresojmë edhe në të ardhmen që i manifestim do të jetë se si ka kënë që 15 vite po ashtu edhe do të vazhdojnë në të ardhmen. Ndërkaq fëmijët që paraprakisht ishin pajisur me informata se për çfarë feste bëhej fjalë, shfrytëzuan nga rasti që të gjithë fëmijët në botë t'i urojnë përmirëqenie dhe ditë të gëzuara me plot dhurata. Unë jam Omar Mamuti, unë jam i gëzuar se viti Hijrit në fshatin Gradec mbahet dhe na japin dhurat. Ne jemi të gëzuar sepse është festë e muslimanëve sot. Jam i gëzuar sot për ditën e vitit rej të Hijrit dhe uroj të gjithë fëmijët të jenë të kënaqur. Me rastin e festit të vitit rej muslimanëve, u uroj të gjithë dhe besimtarëve muslimanë. A je kënaqur me dhuratën? Po. Unë qëllë me sërë zëllëbari dhe vë uroj festën e vitit të re. Ne sot po festojmë vitin e rejtë e Hijrit, jemi shumë të kënaqë që marim të dhurata nga gjëme. Unë jam Fejmë Bajramej, unë jam i gëzuar që festojmë këtë vitin e rejtë e Hijrit dhe jam i gëzuar që napëm dhurata. Unë jam Amar Përleja nga klasa e 6-1 dhe jam shumë i gëzuar për vitin e rejtë e Hijrit musliman. Dhe jam shumë i gëzuar që ju falënderoj këtë për dhuratën. Dhurata që u ndan ishin modeste dhe ndoshta të vogla për nga vlera materiale, por të njëjta të bartnin vlerat larta shpirtërore, të cilat u reflektuan edhe tek fytyrat e fëmijëve. Sipas antarëve të Këshillit Iniciativ, qëllimi i këtyre organizimeve nuk është vetëm për të festuar dhe për të kujtuar ditët me peshë, qofshin ato kombëtare dhe fetare, por që fëmijët të mësohen të festojnë festat tona dhe të largohen nga ato që janë të huaja për ne, e që nuk bartin asnjë vlerë nga e kaluara jon historike, kombëtare e fetare.